Në emër të Zotit fillojmë prej ti ndihmë falje o zemë kërkojmë, për shëndetit lëvdatat Muhamedit alayhi salatu wassalam të dërguarit të fundit ja dërgojmë familjes së tij, shokëve të tij dhe gjithë atyre që ecin rrugës së tij deri në ditën e gjykimit. Të nderuar dhe shumë të respektuar shikues, prej vetive të mira dhe prej shprehive të mira që i fiton njeriu, sidomos besimtari, është shprehia e punës. Allah i lartësuar thot, thuaj, po i drejtohet pejgamberit alayhi salatu wasallam, thuaj njerëzve, të mos shokëve të tu, pastaj edhe gjithë njerëzimit. Thuaj punoni ju punë të mira, sepse punën e juaj do ta shef Allahu, do ta shef i dërguari dhe do ta shohin edhe besimtarë, do ta shohin edhe njerëzit. Do ta vlerësojnë. Do ta shohin Allah, do ta shef Allah, Allah e shef çfarë punon, çfarë punoni dhe nëse është punë e mirë, Allahu nuk ja humb mundin. Nuk ja humb mundin, nëse është adhurim, nëse është ibadet fetar, Allahu është problem për ta. Nëse është punë e mirë e kësaj bote, prap Allahu nuk ja humb mundin dhe ja vrun atë. Edhe për atë ju është problem. Po e shef edhe pejgamberi. Pejgamberi e ka pas sa ka qenë gjallë. Mirë, po pas vdekjes së tij do të thotë kjo pjesë e këtij ajeti kuranor nuk kupton që puna e jon të jetë në përputhje me mësimet e pejgamberit. Mon e shef pejgamberi punë mësimet e tij dhe suneti i tij do të jenë gjykuesi veprave të tuna. Çfarë do vepre që të jetë? Qofshin adhurime, plotësisht adhurime që janë ibadete ndaj Allahut, qofshin punë të përditshme, të rëndëmta në familje, në rrugë, me vetveten, me tjerët, kudo që jemi, gjykues i këtyre veprave duhet të jetë praktika dhe mësimet e pejgamberit alayhi salatu wasalam, sepse ai është mësuesi më i mirë. Po do ta shohin edhe besimtarët. Do ta shohin edhe besimtarët, do të thotë edhe do ta vlerësojnë besimtarët, nëse është punë e mirë, nuk ka mundësi të gjithë njerëzit me pas inati ndaj punës të mirë. Pa tjetër se dikush ka me dëshmu për të që është e mirë, sikur se do të dëshmoj edhe në botën tjetër. Në këtë formë, Allah i lartësuar, po jo bën me dije njeriut se duhet të punoj dhe është krijuar për të punuar, sepse për të zhvillu jetën normal në këtë botë, pa tjetër që duhet të punoj. Duhet të siguroj ushqim, duhet të siguroj veshmbathje, duhet të siguroj vendbanim, duhet të ofroj siguri për veten, për familjen, duhet të i largoj rreziqet. Për të arritur të gjitha këto, duhet punë dhe angazhim. Dhe pikërisht mësimi më i mirë është mësimi i pejgamberve të Allahut, të cilët edhe pse kishin mision të rond, madje misionin më të rond që mundet me e bart njeriu që është, që shpallin e Allahut, fjalët e Allahut me apërcjell njerëzimit, prap edhe ata e bënin jetën e tyre, punonin, të gjithë prej tyre punonin, e kishin punët e tyre ditore për ta zhvilluar jetën më mirë. Mu për këtë, i dërguari Allahut, sallallahu aleyhi wasallam, tregon që shumë prej pejgamberve kanë qenë qoban të deleve. Do thot puna atëhershit, në kotë tyne, ka qenë punë e cila ka sjell të ardhura. Do thot, për mës me ishtri dorën dikujt, ose për mës me prit prej dikujt, të dërguarit Allahut kanë punu vetë. Disa kanë punu qoban, disa kanë punu pun tjera. Për Davudin alayhi salam, i dërguari Allahut thot, ka fshata më e mirë, ushqimi më i mirë me cilin ushqehet besimtari është ai që e fiton me dorën e vet. Tuan halal dhe me dorën e vet. Thot, e i dërguari Allahut Davudi alayhi salam ushqehej me dorën e tij. Mirë, pse po na e sjell Davudin këtë rast? Pse po tregon pejgamberi alayhi salam që Davudi ushqehej me punën e që krynte vet? Prej dorës së tij hante, kur ditë që këtë e bënin të gjithë pejgamberët, gjithë të dërguarit Allahut. Ndoshta kjo për faktin se Davudi, i dërguari Allahut Davudi, ishte edhe mbret. Allah i lartësuar, ashtu e bëri të dashur për popullin e tij, ashtu e bëri të suksesshëm, saqë edhe mbretërinë ja besuan popullit. Do thotë, edhe i dërguar edhe mbret. Tash edhe i dërguar edhe mbret, dy misione më të mëdha që mundet më ngarku me të njeriu para punën të vetë. Dhe mon, as nuk ushqehej prej misionit të pejgamberisë që e kishte, as prej misionit të mbretërisë. Po, punën të me durët e ti, e pejgamberi alayhi salatu wasalam thëtë se puna e Davudit ishte se ndërton të prazmore. Dhe mon, në të mbrujat, e hekur ta, i ndërton të dhe i shiste dhe e hante prej tyne. Kjo të ndëruar lëzër dhe mutra për të treguar qartë njerëzimit se njeriu duhet të punojë dhe të angazhohet.
Do të punoj dhe të jetoj prej dorës së tij. Të mos bëhet barr e dikujt tjetër. Të krijoj shprehi të punës. Nuk është shumë më rëndësi, a fiton shumë prej punës që e ban, a lodhët pak, a lodhët shumë. Më rëndësi është shprehia e punës. Pastaj edhe vet i dërguar Allahut, pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, në rininë e tij punonte. Dhe i runte delët e Mekasve ose fiseve që ishin për rreth Mekës. I runte dhe domthonë ky profesion sjellte të ardhra në kohën e tij. Pastaj kur arriti një moshë i dërguar Allahut, filloi me tregti. Domthonë bante tregti që i bie se ushqehej vet. Pas kësaj kur i dërguar Allahut e arriti moshën e burrërisë dhe banorët e Mekës po e rindërtonin qomën, të cilën e cila ishte rënuar nga erat, nga vërshimet, nga koha, nga kalimi i kohës. I dërguar Allahut vetë merrte pjesë në rindërtimin e kësaj qomë. Do të thotë i shoqëronte dhe punonte së bashku me gjithë njerëzit e tjerë, edhe pse ishte njeriu më i dalluar në shoqëri. Nuk ishte pejgamber akoma thash, mirë po ishte njeriu më i dalluar në shoqëri. Dhe askush prej tij nuk kërkonte ndonjë punë fizike, mirë po ai megjithatë punonte sikurse të gjithë të tjerët, sjellte gorët, ndihmonte në ndërtimin e mureve të qabës. Kjo pra për t'ju bërë me dije njerëzve se duhet të punojmë. Duhet ta zhvillojmë jetën tonë mbi parimin e punës. Duhet ta zhvillojmë tek ne shprehin e punës, të punojmë. Ose të punojmë, ose të mësojmë, dhe më thonë nuk kemi ardhë këtë botë që qëndrojmë katrim bosh, të mos e mbushim, të mos e mbushim asgjë. Pastaj, i dërguri Allahut, sallallahu alaihi wasallam, shokët e ti vazhdimisht i mësonte që ta zhvillojnë shprehin e punës. Dhe një dit, po i thotë shokëve të ti, dikush për juve, thotë, më mirë për të është me marë atletarin edhe me shku me marë drun, me ngarku vetën, barën e drunve në shpinë, me i marë me i shita të drun edhe me hangër, edhe me ushqy prej tardhave, të asoj barët e drunve, është më mirë për të nësësa me e shtri dorën dhe me lypë njerësve. Më interesant se kjo, një dit, shkon një njeri të pejgamberi alayhi salatu wasallam dhe i kërkon lëmush. E i dërguari Allahut, shpesh ju jepte njerëzve kur i kërkonin. Mirë po, tash erdhë koha që t'ja mësonte një mësim të rëndësishëm. Edhe këti personi që po kërkon lëmush, po dhe të gjithë shokëve të ti. Edhe po i thot, a ke diçka të shtëpia? A ke në pronsinë tone? Të mund, qëfar prone ke? Qëka posedon? Tha i dërguari Allahut, dhomën kurri, edhe e kemi një çarshaf në familje që herë mbulohemi me to, herë e përdorim si shtroj. Edhe e kemi atë enën të cilën e mbushim me ujë. Thotë ma sjell çarshafin edhe ma sjell enën. Shkoj te shtëpia dhe ja sjellën. Kur erdhi pejgamberi alayhi salatu i morë të dyja i dërguar Allahut, thotë kush mi blen këtu? Njëri tha unë i blej për 1 dirhem. 1 dirhem do të thonë ishte ajo monedha e argjendit asaj kohe. Pastaj pejgamberi alayhi salatu wasalam tha, a ka dikush që jep më tej përse kaq? Njëri tha unë jap 2 dirhem. Tha urnë në merri, ja morë 2 dërhem dhe po ja jep këti personi i cili më herët erë dhe kërkoj lëmush. Thot, shko bleje një sopot, ose silva një sopot, shko e sjeli sopot. Kër e sjeli sopotën, në fakt i dërguar Allahut kër e dha 2 dërhem, tha njërin dërhem shko bleje që ke nevoj për familje dhe dërgoj të shpia, ndërsa dërhemin tjetër bleje një sopot dhe ma sjell më këtu. Kur ja sjell i sopotën, i dërgore Allahot e murë një shkop dhe e bo një besht. Sopotës e dha sopotën. Shkotha në biesh dikun, ku ka mal, dhe për 2 javë mos e janë me dine, rre atje. Prej drun, bëni gati, shiti ato dhe fito pritur. Pas 2 javëve, i njëti person erë të pejgamberi alayhi salatu wasalam, tha oj dërgore Allahot. Thot, i kom sjell, i kom siguru ushqim familjes për një kohë gjatë, edhe e kam këthy enën edhe shtrujen, i kam blej prap, edhe më kanë të pru dhe të dërhem ku i kam këtu. Në këtë formë, pra i dërguri Allahot, sallallahu aleyhi sallam, po i mësën njerëzit, shokët e ti, pastaj edhe gjithë neve besimtarve, që duhet besimtarit punoj. Se nuk duhet të bëhet barë
shoqërisë, barë e tjetrit, qoftë barë edhe e vëllait, qoftë barë e prindit, qoftë edhe barë e fëmisë. Sepse ushqimi më i mirë, jeta më e mirë është atë që jetojmë me të ardhat e punës tonë, me dorën tonë, me punën që e bëjmë, që e bëjmë ne. Ky po është koncepti e islamit edhe i fesë tonë për punën, që nuk kupton se islami nuk toleron demela, nuk toleron njerëz parazit të cëllët tentojnë me jetu në kurrizin e të tjerëve, ose të bohën barët të tjerëve. Për kundrazi, i dërguari Allahut, sallallahu aleyhi sallam, në një rast tjetër, kur erdhi një person dhe po i kërkon lëmush, i dha lëmush dhe po i thot, di e thot që sadaka lëmusha, nuk lejohet me ia dhënë atij që është i shëndosh dhe ka mundësi për punë. Edhe prej këtu, dietarët islam e kanë nxjerrë si rregull dhe e kanë artikuluar si rregull që personi i cili është i aftë fizikisht me punu, edhe psikikisht me punu, edhe ka mundësi të punës, nuk punon, ati nuk i jepet. Nuk i jepet sadaka, nuk i jepet zekati. Mirë po ai nxitet dhe detyrohet në forma të ndryshme që ai të punoj, të jetë produktiv, të jetë produktiv për veten, të jetë për familjen e tij, të cilën nëse se ka kriju Allah, do ta krijojnë të ardhmen, fëmijët, gruaja, vendbanimi, jeta pastaj dhe të jetë produktiv edhe për shoqërinë sa më tepër që mundet. Këtu kur jemi te shprehja e punës, që besimtari duhet ta krijojë, ta bëj shprehi punën. Do të mos i pritoj punës që thot populli tani. Mirë, por derisa është punë e ndershme, do është punë halal ta punoj atë. Dhe të mos jetë pengesë e punës valla të ardhur të vogla ose nuk ka llogari ose do të thënë ai i cili e ka dërtin e punës, e ka shprehin e punës, a i punon edhe me pak të ardhra. Duke qenë se shokët e të dërguarit të Allahut, sallallahu aleyhi wasallam, ishin të edukuar në këtë frim, e shohim që edhe jetën e bënin në këtë frim. Kur muhaxhirët u shpërngolin prej Mekës në Medinë për shkak të padrejtësive dhe zullumit të madh që a bërin Mekasit, sikur se që i kemi në muhaxhirët e tonë, që e dihet se kanë ardhur nga sanxhaku i nishit dhe votrat e tjera të cilat prej cilave janë shpëngul me dhunë dhe kanë ardhur në Kosovën tonë. Edhe në atë ku muhaxhirët u shpëngolën prej Mekës në Medinë. Ku shkuan në Medinë, gjithë pasurinë që e kishin, gjitha pronat që e kishin ju metën në Medinë. Do të thotë u shëndrun mbrana një periudhe shumë të shkurt, u shëndrun edhe pasunikët më të mëdhej u shëndrun në njerëz të varfër. Çfarë bëri pejgamberi alayhi sallatu wasallam? I vëllezërit, muhaxhirët dhe ensarët, dhon vendasit edhe ata që u shpërngolën i vëllezërit mes veti. I bëri sikurse me qenë vëllau prej nonës dhe prej babës. Dhe ensarët, dhon vendasit, aq mirë i pritën saqë fillon me i nda dhe pasuritë që i kishin me vëllezërit e tyre muhaxhir. Mirë po një tregim interesant mes Abdulrahman ibn Aufit edhe Sa'd ibn Rabi. Abdurrahman ibn Aufi ishte muhaxhir i cili erdhi prej Mekës, Sa'd ibn Rabi ishte një koçir i cili me cilin u vëllazëruan dhe po jetojnë në të njëjtën shtëpi. Edhe Sa'd ibn Rabi apo i thot Abdurrahman ibn Aufi, ti ke ardhur prej Mekës, ke lënë gjithçka atje, s'ke më pasuri. Un kam këtë që e kam. E po e shef, i kam dy shtëpi. I kam ca bagti, një anën po ta jap i tyje, disa bagti e po ti jap tyje dhe po e ndojmë pasurinë për gjysmë. Abdurrahman ibn Auf i thot, Allahu të shpërbleft, Allahu ndërruf për nderin që për më banë, nderi madhë. Mirë për më trego, ku është trego? Ku është trego? Sepse me kasit e kishin të zhvilluar trektin. Se me që Mejka nuk ishte të këpjellur atëherë, me trekti mirë është shumica banorët Mejkës. Dull në treg, ditën e parë që dull në treg, erë të shpia e kishte siguru ushqimin e vetë. Edhe të njerëzve të vetë e kishte siguru ushqimin prej disa levizjeve trektore që kishte bënë në treg. Pastaj, dita ditës, Abdurrahman ibn Aufi bëhet më pasuniku në Medinë. Edhe pse e kishte mundësinë që mu bë pasunik shpejt, edhe me arritë pasuria pa u lodhë, do më njënë në shtëpi me e matë një koqirit, gjysmën e baktive, gjysmën e tokës, gjysmën e të mbjellura, mirë po, dashti me na i dhonë shembullin, të cilin e kishte marrë prej pejgamberit alayhi salatu wasalam, se unë përderisa ka mundësi të jetoj prej dorës tem, prej punës time, ka mundësi të punoj, nuk du të jetoj me mundin, me punën edhe lodhin e tjetrit. Ky pra është
ishte shembull të jetë i mirë dhe tregon se në çfarë formë i edukoi pejgamberi alayhi salatu selam shokët e tij karshi punës. Para të ndëruar vëllezër dhe motër, kur jemi te puna dhe të shprehja e punës, duhet të kemi parasysh disa rregulla. Përndryshe, në esencë, besimtari duhet të jetë punëtor. Besimtari duhet të punoj. Punë e cila është e ndershme dhe punë e cila është e lejuar, pra nuk është ndaluar. E këto rregulla, të cilat po kam dëshirë që t'i shpalosim së bashku këtu, rregulli i parë është se nuk ka punë të nënçmuar. Pavarësisht se dikush në pjesë shoqërisë ose disa njerëz mund ta nënçmojnë një punë, një profesion, por mirë, po përderisa është i ndershëm si profesion, si punë është e ndershme, edhe nuk është e ndaluar, nuk është haram. Atëherë pse të nënçmohet puna? Pse të nënçmohet edhe ato punët e thjeshta, të cilat nuk kanë shumë vlerë në shumë shoqëri. Edhe pastrimi i rrugëve ta zëm, ose puna në kompani të pastrimit, ose pastrimi i vetura, ose edhe punë të tjera, të cilat janë të ndershme, ose ai i cili merr një tavolinë të vogël ose një teskë të vogël, edhe nxjerr disa gjëra të thjeshta për me shit, për të arritur një fitim të vogël, të cilin e ka posë më letë me eshtri dorën dhe me kërku prej dikujt. Mirë po, ka dosh që të fitoj prej punës së vetë dhe prej djerës së vetë edhe të mos kërkoj lëmosh për derisa ka mundësime për këtë. E, të gjitha punët, të gjitha profesionet janë të ndershme dhe nuk ka punë e nënçmuar. Nuk ka punë e pandershme për derisa është e lejuar, nuk është haram dhe nuk është amorale. Nuk është e pandershme fetarisht e punë. Edhe nëse nënçmuat prej dikujt. Që do të thotë se ne përveç që duhet ta fitojmë shprehinë e punës, duhet ta fitojmë edhe shprehinë e mos nënçmimit të punës së ndershme. Rregulli i dytë, mos ti përzim punën tonë me haram. Shpesh dëgjojmë për njerëzve, valla vetëm me halal nuk po shkon, pa e përzim me haram nuk po shkon. Nëse ndodh më na thonë neve njerëzit, biznesmenët e ndryshëm, tregtarët, nëse punojmë që shpothuti, mos na vjen kërkush. Ja, për kundra zë, kjo është një mashtrim që shejtani e fut njeriu në te. Se pa e përli punën me haram, ose pa e kamuflu pak me mashtrime, me dëllavere, me rena, nuk shitet, nuk bëhet puna, nuk mundesh me marë punë, nuk mundesh me kontraktu, e që nuk është e vërtet. Për arsye se, puna e ndershme vlerësohet, gjithmonë kam u vlerësohet, është vlerësohet, do të vlerësohet. Edhe i ndershmi do të vlerësohet, herë të avon do të vlerësohet. Po, hiç nëse së ndodhë kjo, është ndalumë, është haram, është për ndershmëri, është mëkat, është gjuna, është haram, që me përly punën tonë me gjëra të ndaluara, me kontrata të papastra, me kontrata të ndaluara, të kamufluara me dallavere, me mashtrime, me gënjeshtra, me thuj çka dush. Pra, nuk ka punë të pandershme, përderisa është e lejuar dhe mund të kryhet punët mund të kryhen edhe mënyrën shumë më të mirë dhe shumë më efikase dhe shumë më rahat jemi kur i kryjmë halal pa i përzime haram. Dhe rregulla e tretë që disa njerëz e keq kuptojnë edhe e keq përdorin këto kanjerë, thonë që puna është farz, edhe e përdorin disa njerëz këtë për marsyetu neglizhencën e tyre në krymjen e farzave dhe obligimeve ndaj Allahut. Edhe i thuat ti që duhet më fal për shembull. Ose më agjëru, thot puna jam të punu. Puna është farz, sikur që është më fal farz dhe puna është farz. Ose të agjërimi. E që do të thotë se kjo është konkluze gabume, edhe nuk është e vërtet, sepse Allah i lartësuar, i cili ka kërku për neve me punu, edhe me qëto obligime nga këngarku, e ka ditë që nga mujna të dyjet me i kry, edhe shumica e njerëzve po i krynë sot, edhe po jenë të nështrojnë dhe Allahot, edhe po i krynë obligimet fetare dhe Allahot, po edhe po e vazhdojnë punën e tyne. Është e vërtet që puna është farz, është obligim. Mirë, po nëse bije ndesh me farzin, ose na pengon për i farzëve të tjera dhe obligimeve tjera që i kemi ndaj Allahot, atër kjo punë bëhet haram. Pra mundemi me punu, punë të ndershme, punë halal, po të njëjtën kohë mundemi edhe me i kry obligimet që i kemi ndaj Allahut lartësuar. Këto pra ishin tre rregulla të rëndësishme, të cilat duhet i kemi parasysh, pasi që ta kemi krijuar tek ne shprehin e punës.